Hajde ta kqyrim planin e Thaçit për ndarjen e Kosovës. T'i ngojmë këta par analistat. Korrigjim, e s'ka zëri çao korrigjimi. Ngoni. Berat, Çka është a, Po dhe ti ça mendon me korrigjim kur po thu? Me korrigjim, Po. Të dy komunat të cilat ju kanë dhënë Kosovës të veriu. Mi kalu Serbisë? Mi kalu Serbisë. Qashtu? Nëse ka mundësi E na çka më morën e na? Preshevën dhe Bujanovcin, Me jo Varlesh. nëse komunat, jo, komunat. Jo, Edhe korridorin dhjetën? Jo, korridorin 10 mundesh me marrë. Te pa tash, mos thuj komunat, po kur korridorin e të jashtë. Lidhje ka ti se kia territor hiç, ti fiton 60.000 banorë, Po se edhe ata se kanë Zveçanin edhe kanë po dukun. Atë kanë. Ç'a fitojmë na? As kanë Jo, ata. nëse na e na nis për sti supozimi, s'po negociojmë. Na veç Ata po kanë nënshkruajmë. Graçanicën, e kanë Zveçanin. Ti e ki vetë gjykatë kushtetuese këto. Gjykatë kushtetuese kur i thojmë që na nuk pranojmë asociacionin, ajo kemi me shtru projektin qysh dojmë na. Jo, Po jo, nuk është fitojmë na me kisën kisën që jo, jo. Le, le, le. Kurse kia të gjykatës kushtetuese, ajo çka bën për me kthy territorin o krim, e kur e kia të gjykatës kushtetuese kur shkon aty me kthy territorin, ajo vendosi sundimit ligjit. Po, sundimit Për çato është shumë A shumë din- e a rëndësishme. din kush e bën ato? Me pas atë A gjykatës din kush e bën ato? kushtetuese. Kush? A din kush e bën ato? Kush? Ato që kanë fuqi me shtru autoritetin territorial deri në fund. Edhe kur e kanë, A e edhe nalën kur e trenin? kanë- A e nalën Cilin tren e nalën? Katërshin, cilin Po, tren, katërshin, nalën. cilin tren, e nalën trenin do. A penini propagandën e Hashim Thaçit, Baton Haxhiut, kur përballen me Berat Buzhalën. Ky Berati i din do sene, nuk është bësh se ka nejt ky me Hashin, ja din zezat kështu mrena, se kogja do vjet i ka bo me Hashin, ky e njef, 100% e njef. Po kur e nin Beratin edhe propagandën që e bajke për Thaçin ky, se ky është i pari që ka nis këtë propagandën me ba, se Thaçi veç e përdor ke ato, kena me marrë Preshevën e Bujanocin, a knena kurgjo, a Batonin e shtike me thonë, po, knena po, veriun po, një pjesë Mitrovicës e me ardhë kufini deri, kogja afër Prishtinës. Thash, kur pingoj që tu, po ma gërdit krejt jetën, po tham, ku bënon, çfarë gjeni shumë konë. Theke, i marrëm dy komuna, po cilat komuna, jo theke te rruga e pruga trenit, ato. Do më thonë, as gjysën e territorit shqiptar që është anena, nuk e marrëm, e theke, na i marrëm dy komuna. Po çfarë komuna merr ti, kur se merr as Preshevën, as Bujanosin, i merr dora që ato të lata, jo e fiton 60.000 banorë, jo e ata me dal knena, pa i marrë që ata mujnë me dal knena dhe shtuen 60.000 banorë Kosovës. Ama toka është në pyetje. Ata me marrë dej të ura Mitrovicës, ata pa problem që ato kështu e kanë të vetën. Batoni theke jo, ajo pjesë është e tyne, nuk është e jona. Po ky Batoni është i programum prej, a kon i programum prej Ramës e Thaçit, e Vučićit, a dhe se këtë propagandë që kanë bo, e kanë bo prej atyne naltë, se nuk s'ka mujtë ky me bo vetë këto, s'ka ditë ky, nuk është bësh qaq. Ta ngojmë tjetrën video çka thot. Patjetër që është frikacak. Qërë, ngëne. Ama frikacaku bëhet trim, veç kur i sigurt. E në këtë rast kjo u bë trim të e një vetën sigurt me Mogherinin, e cila është një person i afërt me zotin Rama. Kjo dihet botnisht. Pra zoti Rama, Vučić, Mogherini, edhe ky puzzle u plotësu me zotin Bolton atje, i cili tha unë nuk jo prishi qefet juve. Apo tani me nda Kosovën apo? Ndane, përkundrazi, i njëjti person, e përmendi Batoni letrën e tij me Eagleburger në 2008-ën, i cili thotë që Kosova si plotësoi kushtet me kon shtet, se thotë do të shndrohet me një shtet islamik terrorist. I njëjti John Bolton sot del thot, po na e përkrahim këtë sene se shqiptarët dhe serbët mirren vesh. Pra, veç që ky fakt e ka bërë zotin Thaçit sigurt. Pse nuk dul Eliot Engel, një mik i joni historik, i Pse cili dhe është pse? në Këshillin për politikë të jashtme në Kongres, pse Daniel Serber thot jam kundër, pse PD Ashdown thot jam kundër. Hajde t'i ngjejmë kush janë për. Hajde t'i ngjejmë është Petrić, i cili punon për qeverinë e Serbisë. Është Bolton, i cili ka qenë kundër pavarësisë Kosovës. E ki Rusinë, e cila asnjë fjalë nuk e fol, e cila po jeton ditët më të mira në politikën në Ballkan, duke u lut Me forcat e saj paramilitare, i kemi pa shkrimet, forcat e saj paramilitare në Republika Srpska që po përgatiten. Pra i vetmi. Shyqyr që erdh Albin Kurti e i nali këto dallaveret të Thaçit e të Batonit e të Ramës e të Vuçiqit e krejt tyne me ren çka janë kanë përzim këto far se nashta është diçka e habitshme po ju nuk e dini që nashta mrena një javë ditës kena mujt me hup një 17% territorit të Kosovës kot. Qaq afër janë kanë nënshkrimet me ba, që mos a ne mos me marrë kurgjo hiq, do ara nashta të kish dhonë, do ara që as, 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 as grunin, as kallamoqin nuk, nuk ta bojnë. Amo Mitrovicën e Veriut kish shku komplet. Edhe nuk muna hala me paramendu që sa shumë afër a kanë që ajo pjesë me shku më, më, më shit, më ndru. Tash po thojmë na, jo po s'kish mujt, jo afër a kanë, po shyqyr Zotit që Albini fitoi e populli çeli sytë e nuk e la. Se kur ma afër me, me, me hup qatë pjesë territorit, kur ma afër nuk jena kon. A kon pytje java, dy dit, tri dit. S'ka pas ato ma shumë se një javë, dy dit. Po, apet po thom faleminderit Albin që erdhe e nale atë par. Se kur t'i nin këta, është është për me tardh, për me tardh. Pse kontrollojnë averin, ta thojnë njerëzit që janë më shumë t'i fajtur pse s'e kontrollojnë averin. Pra na duhet mu mbrojt na tjerët, na tjerët. Prej atyre që e kanë bo verin n'qëtë gjendje, me argumentu që nashta e kontrollojna. Nashta. Pra kjo për mu është, si me thonë, kogja... Veriu është në protektorat vëlla. A? Veriu është në protektorat. Protektorat kujna? Të Që për propagande. Doganierët tonë punojnë në veri. Janë pika doganore. Mledhet dogana qato që mledhen. Policia jonë është anena. Ni me Millan Radojçiqi vjen kanjëherë me farmerë ka kësaj dhe sillet si kapadai, po vjen qeveri. Pra nuk A qëto, qëto ka dale? Jo ka njëherë, po ka ardhë shpesh në farmerë ka sillet në qeveri. Ja, këtu e ki gabim, se ka ardhë për dit, nuk është veç njëherë, dy herë, po ky për dit a konë qeveri mrena. Se ka pas muhabet fort me këta qeveritarë tonë, me ish opozitën. Protektorat baton, përveç nëse doni, si me thonë, kur don me hek dorë prej diçkaje, seni më i lehtë është e likvidon, thush s'është e mirë, nuk e kontrollojmë, demek e ban irrelevant edhe tash ajo shitet mas kallajti. E para, edhe e dyta narracioni i qeverisë, jo po i presidentit, në këtë rast, është do të jetë A po doni qështu a autonomi me drejtë shkëputje kanë me marrë. Tash normalisht si njerëz s'kan me marrë. Po de, po s'kan me marrë, po jo, frika ndaj s'kan me marrë. Po frika ndaj njerëzve. Po frika ndaj njerëzve është, po ashtu pe merrkan se autonomi paskan me marrë se gjermanët paskan thonë. Këtë këto janë të paqëndrueshme. Ai mas pari qaj gjermani që ka thonë, ai s'o ma, e unë supozoj që as nuk e ka thonë qaj gjermani. Po ky janë narracion që përdor publiku në gjanë, kjo po shkon edhe ashtu po e ndrrojna me diçka tjetër. A këto që s'e kontrollojnë averin, ta thojnë njerëzit që janë më shumë t'i fajtur pse s'e kontrollojnë averin. Sa dallavera u bo me shtetin tonë. Veç kur i nin këta, çmendet njeri. Sa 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 dallavera, sa shitnja, sa dhanja fal. E jo kukunu. Ma mirë kanjëherë mos me fol as mos me menu hiq. Çfarë hajna ishin kon. Ku, ku, ku. Këta të kallin qergën, ta ta kallin. Shumë hajna të flliqt. Po nejse, erdh Albini, ja shkurtoj, edhe ishalla kurrë nuk çohen n'kom. Ju përshëndes e kaloni mirë deri në videon e ardhshme. A, bre, edhe qëta të opozitës, prej me na kanë lodhë shumë më burë. Si tanin, këta të LDK-s, një, dy, thojnë, veç pazar. Nuk e votojmë presidentin pa bon pazar. E nin këta të PDK-s, nuk e votojmë presidentin pa bon pazar. Po, çka kjo puna juj e pazarit të burë që 30 vjet veç pazar, pazar. A nali një herë me thonë, me menu me thonë, Hajt bre, të votojmë një herë diçka, ta bëjmë një të mirë për Kosovën, pa, pa pazar, pa ble, pa shit diçka për interesat juja, veç pazar, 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 pazar. Shka është puna juj kështu që nuk, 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 s'e di, për besë nuk, nuk po muj me, me e kuptu që 40 vjet nuk e keni ndryshu mendësinë e politikës, njëjtit para 30 vjete, njëjt para 20 vjete, njëjtit sot, njëjtit edhe nesër keni me konë qasi njerëz. Po nali bre një herë me në një thoni, hajt bre për të mirë popullit, që të herë dona me votu se nuk ban aty, nuk shkon gjithë veç për juve, për juve, për juve. Shka është kjo puna e juve e opozitë. Tani po ankojnë popull, po thënë jo, po populli s'po na don se na jena patriota, na jena për Kosovën. Ja, në koshi për Kosovën qështu, unë s'po, nuk po di, s'po muj me kuptu, qysh jeni për Kosovën, gjithçka që të bani, lypni veç pazar, pazar, pazar. Jeta nuk është veç pazar, burrë. Njeri një herë do të me menu edhe me bo një të mirë edhe pa pazar, se nuk shkon gjithë Veç hajt pazar, pazar, pazar edhe me shku gjithë ashtu. Ja, bre. Po i tybe nuk, nuk e di unë, po, s'po ma mush synin që është gjithçka pazar kjo, kjo farsene. E nita atë Arianit Tahirin, 3.0 kopje Hashim Thaçit e posh një ditë me një debat, fjalë çka e ka thonë Hashim Thaçi para 25 vjetë, ky i theket njëjtat fjalë edhe sot. A din, as lider, as veç në që se morën në ajo prej, nuk e di prej Vetëvendosjes me qera, se besa këta të PDK-s janë bon krejt fotokopjet njëjt, qysh nuk del një me dal me fol diçka ndryshe, e nisha atë Tahirin theke, jo po PDK-ja Problemin me Serbinë theke duhet gjithqysh me kry që tash e mos me e lan t'ardhmen, duhet me mbyll problemet me Serbinë. Na s'kena probleme me Serbinë, ata pse kanë probleme neve, na s'kem shka me ba, ata s'nalin kurrë, ti edhe me e dhonë krejt Kosovën, apet ata kanë probleme neve. Nuk e di shka, shka mendon ky me, me kry problemin. Po ideja që me dhonë diçka, din, Edhe jo do të me kon the. S'kan bre faj edhe këta populli që i thojnë Albin Baba, për me baba është o burrë. Pi kqyri dje e sot këta të opozitës i ka kap kështu për hune trap e pi ngrej teposhtë e përpjetë i thirr në takim mole duket edhe janë tu gëzu që pi thirr Albini. Besa, qashtu e kam një farë përshtypje që janë shumë, shumë të lumtur që pe thirr në takim. Ja, me tranoj krejt ta opozitën. S'kanë met bosh për kurgjo hiq. Kuku, none, shumë bre dobt. Nuk e di shkon shka ju ban, mi shmëntoj krejt, mi tranoj krejt. Ja, tash opozitë kanë met veç ato pevaqicat e Baton Haxhiut, ata PSD-s. Veç ata po bojnë kështu opozitë për me. Se këta tjerët jo, këtë janë bo me Albinin bashkë. Ata, ja, ata janë të rrezikshëm ata. Pevaçkat e Batonit, ata janë për me të rrezikshëm. Ai Dardani ma Far filozofi, çfar far shka fol ai, a din veç me pas ardh prej prej naj planeti tjetër, se s'din kështu ma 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 mirë me thonë fjalë qysh i thet ai. Ama qëta të PDK-së po më dhimen, ju kishin gju Bedri Hamzës do PDK-së përherë, Na ke thonë që nuk s'majmë takime me Albinin, me Albinin, na ke thonë para zgjedhjeve që s'ka bisedime me Albinin, na ke thonë kështu, na ke thonë kështu, ani në, po shka ko me bo inati o burrë se pe din që me bo me shku edhe njëherë zgjedhje. Shkon 12% si LDK. Po s'po ka çare pa shku pse a pe qefit po shkon a? Jo po pe qefit nuk shkon e di unë. Po pe zorit po shkon. Shka ki me bo? Tash ja keni bo vetit. Ama i kishin nejt gati, përherë pram e pash njani e kish qit një status atje i PDK-s, koxha i madh njo. A Bedri na mashtrove na rrejte, para zgjedhjeve ke pas fjalë tjera në fushatë, tash ki fjalë tjera, Po na tradhton, po na si, po na kësi, tash e avë në gjara dhe Bedria i ngrati, s'po din njeri ka me e majtë edhe ai. S'po di ka me shku. Pa Albinin nuk ban. Me, me Albinin ata tjerët nuk po dojnë. Ka me e majtë i ngrati. Hajt, veç kallzonëm ka me, ka me shku. Po, nuk din njeri shka me bon. Këta të LDK-së qashtu janë nda në tri grupe, me t'ardhë gjynah pej tyne ku kanë ra. Me bon video për këta të LDK-së beso as 300 vetë s'po ma kqyrin videon. Kur po foli për këta të LDK-së as 300 vetë nuk po ma kqyrin videon. Nuk e di shka, a kanë me qaq pak. Nuk e di, nuk është ka... Po, s'kem shka me bon, vetit ja kanë bon. Se bosh, është, është interesant. Po edhe këta, ky gashi, veç ngone qysh e palon këto të PDK-së. Ama kish pas palu keq. Tepër keq. Kultura që e kemi na. A po e imiton Albinin ata? Kultura e nënshtrimit Ngo. ndaj atyre që janë ma nalt se na. Për çfarë aty të ka poshtru Beogradi, Serbia të Po, ti ishe i pa nënshtrueshëm. Po lembre pa Po ta çfarë kry. me të lamën me të fol, po Vazhdo, ti si fol, si bro. si të fol Le, vazhdo, kry, jep ja fjalën, e kapi me edhe, mos flas. Që me të dëgjojmë, që dëgjojmë gjithë. Serioze, mos merrem me S'jam turp emitim, ty, me s'jam turp ty, emitime. s'jam turp ty. Vjen këtu në studio dhe s'ta pa dhe çka ke bo ti për 20 vjet. S'jam turp ty. Po çfarë me shampanjë çka ke bo ti, mund kisha marrë me dalë në studio. A di S'jam se- marre. Bravo, vallai, le. A që ky, që ky të koka që që qelë ke shamponet, shampanja për vizat, ky një 20 shampanja i ka qelë i ngrati, u, ku, kun pas ljo aty ble shampanjë. Nëse me të parë qeverisë, jo me të vetat. Ama veç apa i kështë bëj bip bip, ti qelë këtë, bam, kërsishin, gëzim i madh, u liberalizum vizat, e hava të kësyna, vazhdon, ta ngojmë edhe pak, se jo është për me kesh me këta të PDK-së. Veç ngoni. E, nale, ta kry ose po dalë. Jo, veç te te jo veç ta S'ndërprejmë asnjëherë, folje të kohën, s'ndërprejmë asnjëherë, tu tash kcen. Tipa, tipa si ti, tipa si ti kanë qenë na kthy në vitet 70. Tipacione, tipacione dojnë shtet të së drejtës, shtet zhvillimor. Ti do shtet dojnë shtet ku nuk ka korrupsion, ku nuk ka politikan multimilionera. Edhe do me kthy atë regjimin, regjimin e Miloševićit që jo, ka regjimin e Miloševićit do ti me Jo, kthy, ti- se ti apo mazi se regjimi i Miloševićit. ti- ti do me kthy, Ti s'ka e me kthy. një venin si që ka rip regjimi i Ka- Miloševićit. ka marrë fone. Multimilionera jeni Po, po, ka ki marrë me nejtu, fund epoka ki me juj. nejtu vajtu, Jo, tani po, ka jetën marrë fund tone, po epoka ai regjim juj. nuk kthehet. Epoka juj ka marrë Jo, jo, fund, ai nëse regjim do nuk me di. kthehet. Ai S'kthehet regjim nuk as regjimi i Miloševićit, E po, shoh, e as shoh. regjimi juj. E shoh. Se keni vjedh sa keni mujt, keni bërë multimilionera e tash këtu. Ti- S'ka ti- ndodh ti asgjë këtu. i ndeshëm, Kjo qeverisja këtu të e. 18 muaj. Ama me qëtë hajnien kur po i thonë a hajna, a i kopëm krejt. A që tu pi prejkëm shtu fell, a po çmendën krejt. Po normal pi djeg se kur e din që është hajn, se mos me kon hajn, ty bes nuk i djeg. Krejt Kosova më që më, më më thonë mu hajn, mu s'më ban përshtypje e punë, se s- unë e di vetin i pastër, s- shka kum vjedh, a din. S'mundet më më thonë kërkush hajn që kum vjedh Kosovën. Ama këtyne kur po i thonë hajn, ta për herë po kcej, nuk e di shka kanë. E kanë kështu Gongo se ky hala vazhdon, i çmonton krejta këtë qëllokun. S'ka vot, është në rregull, apo kupton? Vazhdojmë diskutim. Edhe çështjen e gjyqit kena me fol tash. Diskutimin Edhe çështjen e gjyqit kena me fol tash. Hajde, hajde. Demarkacionin edhe takset nuk ka pas liberalizim të Se gjyqave. s'mundesh ti me kriju më në të të teke ty. S'mundesh ti me marrë vendim në S'mundesh me kriju momentum në shtrau. Qështu kanë thënë gjithë edhe liderët politik që na kanë përfaqësu 45 89. As Nuk ki- mujna na as si ki të Beogradit haber, do të me pranu se Se s'ki s'ki haber, Beogradi. as se din çfarë është Bashkimi Evropian, as haber s'ki në vendimmarrje. U përmend këtu më herët për shembull qeverisja. Për një më kjo qeverisje unë nuk jam dakord, Leo. Po. Nëse ka mundësi, më fal që po të ndërprej se jam ka du me debatu me ty. Kjo qeverisje, për një më unë nuk e Ose pengon. debato vetë me Po vete. le bre qetësi aty bre qetësi. Çfarë qetësie? Që që qetë poshtë këtë qëllokun. Je Unë me tortur këtë për qeverisje, shikues. me këtë qeverisje kam problem për shembull kur ndan 100 milion euro, ka 100 euro ju ndan taksa, ju ndan kështu lëmosh qytetarëve, as s'm pëlqen. Mirë, po kur më kujtohet sa bëshin këta që ndojshin oligarkë, Që kjo lëmosh. Super, s'kam problem me këto. Kur e përmend ky korrupsioni, për shembull, mu seni më skandaloz që më shqetëson shumë se ka plot më të përmend Ngone, çdo të ngone. vetëm vepra korruptive që kanë bërë këta për 20 vjet. Po e më skandaloze jam duket e kryeministrit të regjimit kalum, një pi kryeministrave, kur ju fal aty për ujë një 50 e diçka milion, një 53-4 milion, kur e pyesin gazetarët, Qysh me jau fale 54 milion këtyne, a bon një spjegim me na dhon thot për pikë të qefit. Ato me pas kon të babës tij, a ish dasht me na dhon një spjegim, i harxhova paret e babës për çfarë arsye. E le mo paret e taksave tona. Me pas bu qit sen Albin Kurti, e kishin gri. Po nuk e bën Albin Kurti e kam pa. Qetësi aty, qetësi aty. Qetësi, qetësi, ai, ai ka rrok përpara për dy këtë. Po e kundërshtojnë këtë As nuk për mi le me fole. Thu ti që nëntëdhjetave, para se me ardhë ky sundim ka qenë ma mirë. Jo, unë e kundërshtoj këtë regjim për shkak se Mi tranoj krejt. Që ky gashi kur fol ky me palon ta të pozitës për të keqe. Tha ku ku nomër. Nëse mu po më keshet se kur pini çka po mundohen me mbrojt këta të PDK-s, a di me çfarë hajnie kanë bo edhe me çka po mundohen me mbrojt sot, është pak gjynah për ta, din, se na.